këtë edicion në kohë jon do të ndiqni hartet të infektuarve me COVID-19 në Shqipëri. Zgjerohet në Tiranë dhe Shkodër me 10 raste të reja. Dy ngjarje të rënda kanë tronditur Shqipërinë ditën e sotme. 4 persona të ekzekutuar në Lezhë dhe në Durrës. Njërku dhunon fëmijën 3 vjeçar, i miturit tregon mjekes çfarë kishte ndodhur. Kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti dhe kryetare kuvendit Vjosa Osmani bën omazhe për të nderuar të pagjeturit e luftës së Mejës. Numri personave të infektuar me koronavirus ka shkuar në 736. Zëvendës ministri i Shëndetësisë Mira Rakacolli në një dalje për media bëri të ditur se brenda 24 orëve të fundit janë shënuar vetëm 10 raste të reja. Ndërkohë numri të të shëruarve janë shtuar dhe 12 pacientë të tjerë, duke shtuar në 422 numrin total. Ndërsa betejën me COVID-19 deri më tani e kanë humbur jetën 28 pacientë. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar ditën e sotme 10 raste pozitive me COVID-19, nga të cilat 9 raste janë në Tiranë, shumica kontakte familjare dhe një rast i ri është në Shkodër. Deri në këto momente janë testuar 7491 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 736 raste. Pas dekretimit live të ndryshimeve të kodit penal, kreu i shtetit Ilir Meta kërkoi që të ketë një fushat informimi për qytetarët. Me anë të një letre nisur institucioneve kompetente, Meta tha se fushat e informimit do të ndihmojë qytetarët të kuptojnë më mirë ndryshimet në kodin penal. Ndërkohë, presidenti Ilir Meta tha se duhet të ketë një bashkëpunim mes autoriteteve. Ai ndër të tjera është prehur, zbatimi i normës penale në mënyrë të unifikuar ka një funksion garantues për liritë themelore të njerëzit dhe mbrojtjen e dinitetit njerëzor. Në një konferencë të mbajtur pak ditë më parë, presidenti Ilir Meta mbështeti ndryshimet e bëra në kodin penal për pandeminë. Dy ngjarje të rënda njëra pas tjetrës kanë ndodhur ditën e sotme në Shqipëri, ku përpasoj kanë humbur jetën 4 persona. Në qytetin e Lezhës pas ditën e sotme, dy persona janë gjetur të vdekur në një kodër në afërsi të fshatit Lalmi i Vjetër. Dy viktima të rreth 60 vjeç dyshojnë se mund të kenë humbur jetën si pasojë e përdorimit të armës së zjarrit. Shërbimet e policisë kanë shoqëruar disa persona që mund të jenë në dieni lidhur me ngjarjen. Po ashtu dhe dy persona të tjerë u vranë në atentat në spital të Durrësit. Mësohet se dy viktimat ishin në një automjet tip Golf, të cilëve u është zënprita dhe janë ekzekutuar, e më pas autorët janë larguar nga vendi i ngjarjes në drejtim të paditur. Ndërkohë janë identifikuar dhe viktimat e atentatit, të cilët janë Viktor dhe Besmir Haxhia. Tridhjet punonjës të një fasonerie në Fier protestuan këtë të hënë për mohimin e pagës së luftës, duke ruajtur distancën nga njëri tjetri ata thanë se janë të papunë që prej datës 12 mars. Ne kemi folur vetëm me zyrën e ndërmarrjes, sepse askush tjetër nuk na përgjigjet, madje edhe zyra, një punëtore e zyrës, na ka thënë dje që mos na shqetësoni më sepse ne do bëjmë kallëzim që ju po na shqetësoni. Na keni marrë shumë shpesh në telefon edhe nuk kemi çfarë të sqarojmë më. Thjesht nuk e përfitoni, na thot. Ne na thon zyrat e ndërmarrjes se vetëm atë kemi lidhje, nuk dim kush është pronari, nuk dim kush është administratori, ekonomisi. Thot që keni 4 muaj pune, nuk e përfitoni. Asin të ardhë, asë stok nuk kam, kam 5 fëmijë, me këtë përro po ushqeshe. Punojësit i bën apel kryeministrit Edi Rama që t'i ndihmojnë pasi janë në kushte mjaft të vështira ekonomike. Në protest, dolën dhe tregtarët e tregut të frutave perimeve në Lezhë, ata kërkuan hapjen e tregut pasi nuk përfitojnë nga paga e luftës. Problemi jonë se nuk hapin tregun, zim ku kërkojmë, kujti kërkojmë llogëri për me hap tregun, mollet tona shku dëmrena, të pëshilbet pazari, në gjëse në alon tregun mëllë. Ne nuk na përgjigjet kohë se mi gjallë në këtë botë, as pronari, as bashkia. Bashkia Lezhë, hapëni pak, shikoj ka me dorinat, nuk i pastrojmë, na do t'i pastroj bashkia e Lezhës. Infekcionin Shkodër është 100 sa vetë. Shkodranë vinë në shesin i këto edhe policia bashkijake e zotërisë tonë shkon edhe i sistemani i mirëmarë në to, dërsa ne këtu na milëportën kërit. Për ta, të ardhurat nga shqitjet janë i vetmi burim financiar dhe se nuk mund të përbalojnë do tjetesën. Alfred Kazanxhi i lënë në burg nga gjykata me dyshimin se ka dhënuar djalin e bashkëjetueses vetëm 3 vjeç, i cili ndodhet në gjendje të rëndë në spital duke luftuar me vdekjen. Ngjarja ka ndodhur në Kamës 3 ditë më parë, në kohën kur nëna e të miturit kishte dalë për të bërë pazar.
Si pas dosjes hetimore, nëna të miturit ka deklaruar se partneri saj e kishte telefonuar duke i thënë se i biri kishte rënë nga divani dhe ishte në gjendje jo të mirë. Pas kësaj, i mituri është dërguar në spitalin e Tramës, mjekët e të cilit kanë njoftuar policinë. Më pas, i mituri është transportuar në QSUT për një mjekim më të specializuar. Mjekja që u kujdes për fëmijën ka deklaruar për grupin hetimor se gjendja e tij ishte mjaft e rëndë. Ndërkaq për grupin hetimor, fëmijët e çiftit kanë dhënë një version tjetër. Sipas tyre, nëna e miturit ka qenë në banesën e tyre kur i arrestuari e ka marrë në telefon dhe e ka njoftuar se i biri ishte sëmurë. Kryeministri Kurti dhe kryetari i Kuvendit Osmani bën omazhe për viktimat e masakrës së Mejës për të pagjeturit e luftës në Kosovë. Ata theksuan se nuk do të ketë kurrë amnisti për krimet e kryera nga serbët. Kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti, së bashku me kryetarin e Kuvendit Vjosa Osmani, bën omazhe për të nderuar të pagjeturit e luftës. Kurti bëri thirrje për ndjekje penale e dënim e përgjegjësve për masakrën e Mejës në 21 vjetorin e saj. Është miratuar ndryshimi i kodit të procedurës penale që mundëson që kriminalet e luftës së fundit në Kosovë të gjykohen e dënohen edhe në mungesë. Është koha që edhe prokuroria speciale ta thotë fjalën e vet e ta bëj punën e vet. Ndërsa kryetari i kuvendit u shpreh se nuk mund të ketë amnistin ndaj krimeve serbe. Kujtojmë se Meja është vendi i masakrës më të madhe të policisë dhe ushtrisë serbe gjatë luftës. 376 shqiptarë të moshave të ndryshme u vranë dhe u masakruan brenda ditës. Pandemia e COVID-19 ka pasur një ndikim të madh edhe në botën e futbollit. Pezullimi më shumë se një muaj i çdo aktiviteti sportiv ka bërë që humbjet për skuadrat të jenë të konsiderueshme. Faqja e njohur Transfermarkt, që analizon vlerat e futbollistëve dhe të skuadrave, ka përditësuar dhe të dhënat për kategorinë superiore. Skuadra e Partizanit mbetet ekipi me vlerën më të lartë, 5.75 milion euro, e ndjekur nga Kuksi me 4.63 milion euro dhe nga Tirana me një vlerë të përafërt 4.43 milion euro. Pothuajse të gjithë futbollistët kanë pasur rënje të vlerave të tyre. Rënjen më të madhe në merkato kanë dy futbollistët e Kuksit, Abaza dhe Shkurtaj, të cilët tashmë kushtojnë vetëm 450.000 euro, sipas sajtit të njohur kombëtar. Por kur Barënze vjon edhe tek Partizani me trashin që arrin vlerën 450.000 euro, 100.000 euro më pak para situatës së pandemisë. Ka shkuar thuajse në 3 milion numri të prekurve nga COVID-19 në të gjithë botën, ndërsa viktimat llogariten mbi 206.000 sipas të dhënave të përditësuara të Universitetit John Hopkins. Sipas një analize të Financial Times, vdekjet nga koronavirusi në nivel global mund të jenë 61% më shumë se ato që llogariten në statistikat zyrtare. E përditshmja britanike bazohet në një analizë të kryer në 14 shtete të goditura nga pandemia, mes të cilave dhe Italia. Mbi bazë të projeksioneve të ekspertëve të shifrave në të gjithë botën, viktimat mund të jenë 318.000, jo 200.000 sa është bilanci i konfirmuar. Në të gjitha vendet e analizuara, përjashtuar Danimarkën, numri i vdekjeve nga marsi në prill të 2020-s e ka të kaluar bindshë mesatarën historike. Italia nis bashkëtesën me virusin. Në një fjalim televiziv, kryeministri Giuseppe Conte zbuloi planin për rikthimin gradual në normalitet pas kufizimeve të vendosura 7 javë më parë në përpjekjen për të ndaluar përhapjen e pandemisë. Nga data 4 maj, kur fillon faza e dytë e rihapjes, qytetarët do të lejohen të vizitojnë të afërmit në numër të kufizuar, parqet, fabrikat dhe zonat e ndërtimi do të rihapen, por shkollat nuk do të nisin para shtatorit. Brenda rajonit, lëvizja do të jetë e lejueshme, por jo jashtë tij. Ceremonitë mortore do të zhvillohen, por me një numër maksimal prej 15 pjesëmarrësish. Strategjia e fazës së dytë të rihapjes zbulohet ndërsa Italia shënoi bilancin më të ulët të viktimave ditore që prej 14 marsit. Autoritetet shëndetësore raportuan 260 vdekje të reja, duke e çuar totalin në 26.644 jetë të humbura.